kanë pritur njerëzit që të njohin? Uh, kolegët, uh, njerëzit e afer, qëfar komende shke marë që atë tyre ditëve? Njerëzit që më njohin mua si Elena... E rethi jatë? Sigurisht, uh, prindrit e mi janë pensionist... Po prindrit, edhe, do me dhe edhe, të gjithë, prindrit e mendojnë ndojnë uh, fëmine të tyre president njetë. Ish dhe ishë do më thënë, dhe kanë qënë prindrit të cilët janë kujdesur mërë shumë për edukimin tim, dhe nëse Elena është diku këtu, është dhe merita e tyre, dhe sigurisht që ata janë do të heshtu në prizmi që sigurisht që më kjo më prekë se faktikisht kanë investuar të rjetën, edhe mendoj se do tishte, do më thënë, u duke dhe pa besushme që kjo investimi tyre, po për shqiptartë ja këthen të mbrapsh, dhe si qërisht jam shumë e preku për ta, sepse në ka rritu me shumë mund dhe shumë sakrifica, dhe kemi bërë një jetë shumë të vështirë, në prizbin asaj që gjdo gjë një jetë në kanë thënë të amari me merit dhe me djerës, Dhe 32 vjetë, i një danë Shqipëri, nuk pa merit në prizmin asaj që të vlerësojmë për atë që jemi dhe për atë që japim dhe për punët. Por ka një popullë shqiptar i cili në fakt është i popullë më rekullushëm i cili ta bëng të vlerësim, jo një Ku do të punosh merita dhe puna, Kfar asë një herë të nëzjerë. Uh, kolegët e mi janë profesorë gjithë kanë bështetur, sigurisht, dhe një president ka bota akademike, do të ishte një do të ishte një qëtësi dhe për, sepse ne, imi, shiko, Junita, dhe ne që japim sim, kemi mardhënje me, me, me studentët, e cila të bënë shumë të dobet për balë studentit, pra të bënë shumë të dhimësur. Dhe kjo të bënë në prizmin e asaj, në prizmin human, dhe ti nuk e shë atë më, dhe kjo është dhe një mardhënje, pra unë kam 15 vjetë që kjo më ka zbutur si individë. Në që se Elena para 15 vjetës që ishte pedagoge, ka qënë ndohë shta pak më ndryshë që tani pas 15 vjetës është bërë më e butë, më e but, matur, më e qepë. Dhe këshu që mendoj se gjithë kjo bagaj, kjo, kjo mardhëni me njerëzit, mua mjep një lecion i da që, që ta kemë këto komunikime publikun apo edhe këtë besim të publiku. Ka njërës që të kanë thonë Elena po ndëron shumë? Ka edhe njërës të tilë, sigurisht, që mund të bëjë dhe të tila, sepse thonë që ok, Komente dhe të shojnë pas pak, pa. Njërë thonë që këto gjëra i ka pikërisht në dorë politika, ty mund të doj popli, thonë, por nuk të donë për shumë një moment se politika. A, mund të duan, duan njërë rritet sociale, por, a, se popli do, do dojnë në referendum, vëndë të tjere tjere. E flasin për majoranë, se flasin për tjere, njërëzit, në prizën e sociale. Por, por nuk mund mos të kesh për shumë, sepse dhjetë si janë zgjëdo presidentët në Shqipëri, mi po, nuk ka mashu Nëse ne do vazhdojmë vazhdoj, vazhdoj me ashtu, kishin vazhduar 32 vjet, do vazhdojmë me tranzicion, do vazhdojmë me president politik që zgjere me njëri tjetrin, krijojnë konflikte, krijojnë shqetësime, pra aq shqetësime ka kaluar në publik. ë uh, Këto vitet e fundit sa është ngrit gjithë rrjeti për me gjet presidentin. E kuptoni çka keni ka bërë populli politika? Dhe mua vjen shumë keq për këtë, në fakt, që ka vajtur puna deri këtu. Pra politika ka ca përgjigje, ka ca detyrime të japi këtij popullit ton, ca pushtete se, sepse gjithë pushtetet burojnë nga populli në fakt. Dhe në të lejtë gjithë pushtetë burojnë vetëm nga një grupim politik. Nëse do të të kishim pyetur ty, Elena Kocashin, këtë do të zhjidje për president? Cila do të ishte figure, si pas të e që i plotëson të këto kritera? Nuk e kam e ndu pyetin para pra kishit bëjnë analistë të tilë, por ka shumë figurat mira publike, të cilat do të ishin nga shëqëria civile, unë do të un kërkoja nga shëqëria civile, uh -huh. ose nga bota akademike. Uh -huh. Jashtë politikës. Jashtë politikës. Politikës të vjetër dhe tre. Largë nga, nga ushtetit presidenti. Ke një figurë që ti e ke, nuk në do të më kishë bërë fytyrë para praktikisht që kisha bërë analizë, por pa. janë disa dhe nëse do të përmendja disa, do të lija disa kam hallse miqtë e miq që i njoh, ndoshta do t'ju mbetej pa hatri, ha, por që janë shumë. Nuk është vetëm Elena, Shqipëria ka njerëz të mrekullueshëm, Shqipëria ka njerëz të shkolluar jashtë brenda, cilët nuk i lënë njëri që të shprehin talentin e tyre, as në as në atë që dinë bëjnë. Dhe ne jemi këtu sepse ne kemi lejuar bi dhe bija tona më të mira, se këtu uzurpuar be pushtet, këtu është zhurpuar dhe posti analistit, dhe shdo gjë, dhe këto bëjnë gjithë opinionin publik, mi po kjo ka vajtë dhe një fpik, që njërzit janë të dalë, njërzit kanë parë botën, njërzit shofin mediat e huaja, njërzit kërkojnë më të mirën për vetën, dhe nuk shkon më situatër, pra deli këtu ka shkuar tani nuk shkon më. Dhe e mira e të mira, vejoni do të ishte që klasa politike të merte në konsiderat për të mirën e saj në rath parë dhe për të mirën e vëndit, edhe opinionin e qytetarë. Do të lobosh në klasën politike për të Për të vendosur uh, emrin tënd në propozimet që ta do të kemë uh, për kandidaturat? Ata e din tashme, sepse e din që kjo është përfolë dhe nga mediat dhe nga rritët sociale, dhe nuk bëse së ka shku në, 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 në vëmandje emri im nga opinioni publik. Kjo është e pa diskutushme. Tani, është në një interes në tyre, në këtë rast, ashtu së është në një interes në qytetarëve, kjo punë, jo një da është vetë në punë, kjo punë e presidentit. Pra është një punë honorifike që kërkon punë nuk është në një punë si qeverisja. Kupton, unë po tisha se doja, do më thënë, kërkoja uh, gjëra që nuk janë të mira, do vija do kërkoja poste ministra, shetire tjere.